sepse njeri i madh është ai. Njeri i madh është ai për drejtësinë, për moralin dhe për nivelin e lartë të cilit dëshmojnë edhe kundërshtarët e tij. Ai është njeri i madh. Ai për mirësitë dhe vlerat e tij morale të cilit dëshmojnë edhe vet kundërshtarët e tij. Kështu ishte i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam, për moralin e lartë të tij dëshmonin edhe vet kundërshtarët e tij. Ata e njihnin pra banorët e Mekës, e njihnin pejgamberin e Allahut si El Amin apo besniku. E dinin se është besnik dhe aq ishte e njohur besnikëria e tij dhe morali i lartë i tij në mesin e mekelive, sa që u bëj njohur me këtë emër, pra me emrin El Amin apo besniku. Me këtë emër pra ai njihej tek banorët e Mekës para se të vi shpallja prej Allahut subhanahu wa taala dhe para se të bëhej pejgamber. Kështu është sepse Allahu subhanahu wa taala e zgjodhi atë që të jetë njeriu më i moralshëm në këtë botë. Allahu subhanahu wa taala për të thot: "Wa innaka la'ala khuluqin azim", me të vërtetë o Muhammed ti je në një shkallë të lartë të moralit. Po ashtu Allahu subhanahu wa taala tregon për misionin e tij duke thënë: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin", dhe ne nuk të dërguam ty o Muhammed për tjetër vetëm se si mëshirë për botrat, si mëshirë për njerëzit. Ai tregonte pra dhe përfaqësonte mëshirën e Allahut subhanahu wa taala drejtuar njerëzve. Dhe ai u dërgua prej Allahut subhanahu wa taala si mëshirë për njerëzit, sepse ai Muhamedi alayhis salam na mësoi të mirën që ta veprojmë atë, na e tërhoq vërejtje nga e keqja që të largohemi prej saj. Andaj ai është që na ka bërë të mirën më të madhe ndonjëherë që mund të na ketë bërë ndonjë krijesë e Allahut subhanahu wa taala, sepse ai është bërë sebeb që ne ta dimë rrugën e cila të dërgon në xhenet dhe ta dimë rrugën e cila të largon nga xhehenemi. E kjo është mirësia më e madhe për njerëzit, sepse kjo botë është disa vite dhe kalon, i vjen fundi, ndërsa xheneti është i përhershëm. Andaj ai që bëhet sebeb për neve që ta fitojmë mëshirën e Allahut subhanahu wa taala dhe shpërblimin e tij, padyshim se mirësia e tij ndaj nesh është më e madhe se çdo mirësi e ndokujt prej krijesave të tjera. Po ashtu Allahu subhanahu wa taala e përshkruan se si ishte i dërguari i Allahut me njerëzit në kohën e tij, po edhe me kundërshtarët e tij. Thot Allahu subhanahu wa taala: "Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum", për shkak të mëshirës që ta dha Allahu ty, ti ishe i butë me ata. "Walau kunta faddan ghalidha al-qalbi lanfaddu min hawlik", sikur të ishe i ashpër dhe me zemër të ngurtë dhe të vrasht, sikur të ishe o Muhammed me popullin tënd i ashpër dhe i vrasht, ata do të largoheshin prej teje, ata nuk do të pasonin ty. Andaj për shkak të mëshirës që ta dha Allahu ty, ti ishe i butë me ata, ti kishe moral të lartë me ata, ti silleshe mirë me ata. Për këtë shkak edhe ata u afruan afër teje dhe të pasuan ty, sepse morali yt ishte në një shkallë shumë të lartë.